Në një hadith që transmeton Imam Buhariu në Sahihun e tij nga Omeri radhiyallahu anhu, i cili thotë, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la tutruni kama atratin nasara Isa ibn Maryam fa inma ana abduhu faqulu abdullahi wa rasuluhu. Thot mos më lavdoni, mos më lavdëroni mua aq tepër sa lavdëruan të krishterët të birin e Mërjemës, sepse më të vërtet unë nuk jam gjë tjetër vetëm se robi Allahut, andaj ju thoni Muhamedi është robi Allahut dhe i dërguari i tij. Lind pyetja. Këtë hadith pejgamberi alaihi salatu wa salam për cilët njerëz, kujt njerëz ju drejtu? Ju drejtu sahabëve të tij, në rregull. A ishin sahabat ata njërës të cilit e qonin në qiel pejgamberin alihi salatu vë selam me lëvdatët të ndryshme ashtu si kur ndodhë sot? Jo, pasha Allahun. A për e ndjekim në rrugën e tyre? Nuk për e ndjekim, sepse i përveprojmë shumë gjëra ndryshe nga që kanë vepruar sahabat e pejgamberit alihi salatu vë selam. Kjo që për ju shpegoj sot do thot që ne ta kuptojmë fen jo në formën e tifos lëkut, dhe më thonë une kam hoq filanin i cili endalon të zëm me vludin dhe unë do shkojmë mas këti, ky tjetre kam hoq filanin dhe i cili e lejon me vludin dhe unë do shkojmë mas këti. Jo, pasha Allahun, deri sa ne jemi të gjithë të ngarkuar fetarisht, jemi mukellefin pra, dhe në ka dhenë Allahu Gjelle Gjelalu logik dhe arsye, në ka dhenë një arsye pra të shëndosh që të besojmë ose jo, të veprojmë mirë apo jo, dhe për këte do të pyetimi ditë në gjykimit në të njëjtën kohë, do të pyetimi ditë në gjykimit dhe metodën se si kemi besu, dhe metodën se si kemi praktiku, dhe metodën se si e kemi i kemi kryo të rritet fetare, a i kemi knash Allahun Gjelle Gjelalu, apo kemi ardhur si pas dëshirave tona, veprime dhe rrita për praktikët të ndryshme, si pas interesave që kemi ne, si pas dëshirave të dikujt, e kështu më rallë. Andaj dhe, kur thot pejgamberi alaihi salatu wa salam, la tutruni kema atratin nësara Isa ibn Maryam, mos më lavdëroni mua ai shumë sa lavdëruan krishterët të birin e Mërjemës. Kjo do të thot që, si shpegojnë disa, do të thot që pejgamberi alaihi salatu vë selam donë të të regon të umetit të ti mos boni shirk Allahut Gjelle Gjelalu duke më thanë që unë jam biri i Zotit. Jo, s'ka pas këtë qëllim pejgamberi alaihi salatu vë selam, sepse nëse do të kishtë këtë loj qëllimi do të thonë të me njëherë, thot mos i boni shirk Allahut, sepse vetë ka thanë men eshreke billa fakat kafar. Kush i bën shirk Allahut Xhelle Xhelalu, ai ka dalë për Islamin, ai ka bër kufër, ai futet në xhenem. Kemi hadithe nga më të ndryshme që pejgamberi alayhi salatu vesselam na ka treguar që kush i bën shirk Allahut Xhelle Xhelalu, ai meriton përhershmëri në xhenem nëse nuk i bën tobe Zotit, nëse nuk kthehet me pendime te Allahu subhanahu wa taala. Çfarë ka dashur të tregojë pejgamberi alayhi salatu vesselam? Ka dashur të tregojë zanafillën e lëvdatave që filluan te krishterët për Isa birin e Mërjemës alayhi salam. Si filluan ata? Filluan ta lavdërojnë, ta lavdërojnë, ta lavdërojnë aq shumë sa kaloi lavdërimi në madhërim, pastaj madhërimi kaloi në zotësi derisa i dhan atributet Allahut Xhelle Xhelalu. Allahu na ryt nga kjo lloj, nga ky lloj gabimi kaq i madh dhe shirk kaq i rrezikshëm. Pejgamberi alayhi salatu vesselam pikërisht këtë don të tregoj që mos më lavdoni, mos më lavdëroni mua ai shumë sa të më rrisni me kalimin e kohës, sa të më madhëroni mua edhe të më atriboni pasaj atribute që i përkasin vetëm Allahut subhanahu wa taala. Atëherë duhet kemi kujdes me vëmendje thelbin dhe qëllimin se çfarë ka dashur të tregojë pejgamberi alayhi salatu vesselam, dhe jo siç bëhet sot që në festime të ndryshme, në kremtime të ndryshme, madje dhe atë pamjen e kanë bërë akoma më të poshtër apo më të ulët, që nuk ka lidhje fare me jetën e sahabëve dhe tabiinëve, të cilët kanë jetuar, kanë qenë bashkëkohësit e sahabëve të pejgamberit alayhi salatu wasalam. Shumë prej tyre duke e lavdëru ai shumë, çfarë than? Po mos ishte ti, nuk ishte krijuar gjithësia. A është vërtet kjo? Kush din arabisht ose kush din të këndoj apo të lexoj arabisht, i shikon në xhamiat e vjetra që akoma nuk janë prishur. Ato kaligrafia e vjetër arabe në formën e osmanlive ku ka qenë kon në perandorin osmane, laulaka laulaka ma khalaqtu al aflak.
po mos tishe ti o Muhammed, unë se kisha kriju gjithsin. Kjo është hadith i shpikur. Mirë po këto hadithet të shpikur, a pse u shpikën, e dini ju? U shpikën sepse nga lëvdatat e shumta që i kushtonin pejgamberit alaihi salatu vesselam, hapet dera dhe njeriu don të arris më shumë lëvdatën e ti, ku do të shkoj? Atëherë do thot, po mos tishe ti o Muhammed, nuk e kishte kriju Allahu xhelle xhelalul gjithsin. Kjo është gabim, sepse Allahu xhelle xhelalul në Kur'an në thot, e kemi kriju gjindë dhe njëzit për qëfar? Që ta adhurojnë Allahun subhanahu wa ta'ala. Vetë profeti sallallahu alaihi wasallam është krijuar për këtë gjë. Tani lind pyetja. Allahu xhelle xhelalu për s'pari herë ka krijuar arshin dhe ujin. Se cili për e tyre dyjave nuk kemi argument të sakt që na tregon se a është krijuar arshi apo uji në fillim. Pastaj në një hadith tjetër thot pejgamberi alaihi salatu wasalam, "Awwal ma khalaqa Allahu al-qalam", e para gjë që ka kriju Zoti është kalemi dhe i tha shkruaj. Thot kalemi, çfarë shkruaj ja Rabbi? Shkruaj uktub ma qaddara rabbuka ila yawm al-qiyama. Shkruaj gjithçka që do të caktoi Zoti yt deri në ditën e gjykimit. Çfarë ka caktuar Zoti kur e krijoi lapsin? Ka caktuar që do të vijë një person me emrin Muhammed, ashtu si kur do të vi një person tjetër me emrin Nuh, ashtu si kur do të vi një tjetër me emrin Ibrahim, ashtu si kur do të vi një tjetër me emrin Musa, me emrin Isa, me emrin Adam, alihimu salatu vë selam. Pra profetën në përgjësi, qka do të thot që vetë kalemin Allahu Gjelle Gjelalu, se krijoi për hatër të Muhammedit. Po ashtu dhe arshin nuk e krijoi për hatër të Muhammedit. Po ashtu dhe ujin nuk e krijoi për hatër të Muhammedit, por i krijoi për një urtësi i tepër të madhe. Dhe urtësin Allahu xhelle xhelalu na ka shfaqur pikërisht në Kur'anin Kerim, kur don që ose na urdhëron neve si njerëz, ashtu dhe gjinve, o njerëz besoni. O njerëz adhuroni Allahun xhelle xhelalu se për këtë shkak i jeni kriju. Pra nëse ne do të hymë në detaje, ti shikojmë argumentet me vëmendje, nuk kemi nevojë që të shtyhemi me njëri tjetrin, të kontradiktohemi me njëri tjetrin, por fareqart, ai që ka sinqeritet, ai që ka besnikëri, ai që don të gjejë të vërtetën, shikon se kjo fe e Allahut xhelle xhelalu është aq e pastër, në të njëjtën kohë është aq e thjeshtë dhe në të njëjtën kohë është aq e plot sa s'kemi pse ne t'i veshim asaj feje apo t'i shtojmë asaj feje gjëra nga vetvetja jon, nga dëshira jon, nga logjika apo arsye e jon.